Rreth 570.000 të rinj dhe fëmijë më pak se 2 dekada më parë. Kështu e gjen ky 8 dhjetor Shqipërinë në këtë datë historike që lidhet me rinin. Largimi masiv i atyre që përfaqësojnë të ardhmen dhe jo vetëm, është treguesi e saj që është pas 33 vitesh Shqipëria. Edhe përveç qytetarëve dursak, ëndra studentore dhjetorit 90 nuk është realizuar. Një realitet i zymë që nuk premton për të rinjt. Nuk ka të rinj, kanikur, thonë qytetarët për Adrianet. Sa vetëm të rrit janë në shkollë disa, për punë kështu s'ka. Si më thonë dhe quni, o punon, për nuk ka punëtor. Gjerë të vështirë gjeshë më thonë. Ku ka rini, gjiko rini, për në vejti kemë vetë, për shkollë. Ata jetë më të mirë, dhe? Po, ja, ja, po ka për në rëshimë. Ashtë lërë? Janë shumë mi për shtritë sot e me në kuptu me menu për presni në shkreca që me kina për punje në shkreti për në pëhikim që. Këto hi shumë mi se të hi. Ta që janë një të jenë të kërë. Nuk ka në e të gjatë. Pra nuk është Shqipëria? Ja, ajo që kërkun. Ajo që... Duhet ishte, si një tjera. Si duhet ishte në fakt? Si një tjera, si gjithë Europa. Faktën, faktën, si Rumania, si Bulgaria, që hecën, në ngjelen dhe numër. Pra jemi larë. Shumë, shumë. Dita kombëtare e rinisë u caktua nga Kuvendi i Shqipërisë më 8 dhjetor të vitit 2009 për të kujtuar lëvizjen e studentëve të dhjetorit të vitit 90, e cila ishte piknisja e rrëzimit të regjimit komunist. Ndërkohë, në Durrës, ditën e sotme, kanë munguar aktivitetet në kuadër të kësaj dite.